Sipas astrologëve, Akrepi është një nga shenjat më komplekse dhe më të thella të zodiakut, e njohur për intensitetin emocional, besnikërinë e fortë dhe reagimet e ashpra ndaj zhgënjimit. Në interpretimin e tyre, kjo shenjë ujore udhëhiqet nga planeti Pluton, që lidhet me transformimin, misterin dhe ndjenjat ekstreme. Ekspertët e astrologjisë shpjegojnë se një akrep mund të jetë partner shumë i përkushtuar dhe i ndjeshëm, por edhe jashtëzakonisht i ndjeshëm ndaj tradhtisë apo mungesës së vëmendjes. Kur ndjen se është lënduar, ai nuk e fsheh dhimbjen, por e kthen në forcë mbrojtëse që shpesh shihet si hakmarrje, thuhet në analizat astrologjike. Sipas tyre, akrepi e përjeton çdo marrëdhënie me intensitet të lartë dhe kërkon transparencë absolute. Një vonesë në komunikim, një fjalë e keqkuptuar apo një gjest i ftohtë mund të perceptohen si mungesë ndjenje. Kjo e shpjegon pse kjo shenjë shpesh përshkruhet si e pamëshirshme, ndonëse në thelb ajo udhëhiqet nga frika e humbjes dhe nevoja për siguri emocionale. Astrologët këshillojnë që për të ruajtur një marrëdhënie të qëndrueshme me një akrep, nevojitet ndershmëri, durim dhe respekt i thellë për hapësirën e tij emocionale, pasi megjithëse është i fortë, është gjithashtu një nga shenjat që dashuron më sinqerisht. Pra herën tjetër, mendohuni dy herë kur të merresh me një akrep.